Po, do me thënë mereni me mend, mereni me mend se si është e mundur ky i mitur merr armën me vete, pajiset me armë, pra ai është një vrasës potencial nga momenti që ka një armë. Më pas e kryen vrasjen dhe me qetësin, me ngadhnimin e ndjesisë së kryerjes së këtij akti edhe e publikon veten në botën e madhe që ta shohin të tjerë. Mua ky më duket do me thonë një profil që ne kemi nevojë ta studiojmë, si ka mundësi që mbërrihet deri këtu. Pse këta fëmijë shkojnë, bëhen kaq të egër? Çfarë po bëjmë ne për të zbutur natyrën e njeriu të lënë në këtë egërsi? Çfarë bën institucioni, familje për të marrë, për të edukuar fëmijën hapa sapi për t'i E përgatitur kuptoj. sikur ju that? Çfarë bën shkolla me programet kurrikulare që si i bën, nuk e di se si i bën, çfarë